French. Kthehemi në Pardon My French. Ej, faleminderit për të gjitha mesazhet që po na sillni. Më vjen shumë mirë, sapo na solli një miku i përbashkët Gent një mesazh sepse po dëgjohet muzika dhe është rikthyer sërish nostalgjia e Top Festit. Ndërkohë kemi në linjë të drejtë për drejt, në lidhje telefonike, një prej artisteve e cila solli një revolucion, le ta themi kështu, me anë të stilit muzik. Malda Susuri, mirë se vjen. Përshëndetje. Si të kemi një herë. Si jeni, si po kalani? Faleminderit për ftesën, faleminderit që ndodhem live në Top Albania Radio. Dhe përshëndes gjithë ndëgjuesit e juaj. Faleminderit njëherë që pranove të jesh këtu edhe për të folur pak në lidhje me Top Festin, duke qenë se ne po i dedikojmë këtë puntatë speciale këngëve që kanë bërë historinë e Top Festit. Dhe njëra prej tyre është pikërisht e jotja, Dashuri e hidhur. Në kokër të lotit kemi qarë moj motor. Faleminderit që keni përgjigjë këngën edhe që po e rikthani përsëri këtë nostalgji mund ta quaj. Dhe po shpresoj që edhe ndëgjuesit kanë me u kënaqë përsëri me dëgju këngën. Se po vetëm kam pasur shumë komente që ju kam munguar. Patjetër. E ke menduar rikthimin? Me zis po presin me rikthy. E ke menduar rikthimin? Po në faktën e kam bërë publike që shumë shpejt kam rikthy me koncertin tim personal. Oh, super! Faleminderit, ku kam e i rikthy që ta këngët e mia të vjetra edhe kam e qenë edhe një këngë e re. Dhe me tonë koncert në mbojt në Prishtinë. Brenda 3 muajve kemi planifiku me qenë, po datën ende nuk e kemi përcaktu. Okay, për shkak se nuk ka përfundu këngë e re. Në momentin që përfundon, po shpresoj që kemi bu publike datën edhe pa dyshim që keni me qenë pëftum. Faleminderit, është kënaqësi shumë e madhe. Çfar ke bërë gjithë të vite? Do me thënë, pse vendose të shkëputesh pak nga muzika? Sepse ti ke qenë në tre edicione të Top Fest dhe goxha aktive në muzikë. Edhe në festivalet e tjera, po. Në fakt, kanë qenë shumë arsye. E para ka qenë që unë kom pas me vazhdu profesionin tim, ku aktualisht vazhdojnë me profesionin, jam dizajnere. Një tjetër dizajner. Ndryshme të artit që unë ko paskue i cilë dhe në projektet e mia. Pas taj ka qenë edhe ajo kuha kur... Alo? Okej, është këpu. O, mos më thuaj që është këpu, Twizy. Le ta provojmë përsëri. Tentoj edhe një herë, tentoj edhe një herë. Ta kemi në linjë Malda Susuri. Është vërtetë kënga Maldës, e pash rastësisht në YouTube, ka qenë të puntata që pasi bëm puntatën e kaluar për të marrë French, më doli suggested në YouTube. Okej. Edhe po dëgjoj dhe thash sa kisha pa gjithë këngën, pastaj shkoj në YouTube thash ngjë do bëjmë. Do bëjmë një puntatë speciale për Top Festin. Për Top Festin. Normalisht pasi hapa këngën e Maldës, më dolën rresht gjithë të tjera thash jo. Duhet patjetër një puntatë për Top Festin. Në fakt nuk del një puntatë për Top Festin. Duan shumë. Po zishim këngët edhe aq sa këngë kemi heqë, domethënë nuk e di. Pra, pak më vonë do të kemi edhe një top 5 dhe që janë këngët e mia dhe të kevit të preferuar, le të kemi disa prej tyre. Të kemi vendosur ti kemi nga 2 për çdo fund. Se nuk dashim më të mendin, ta lëmë këto jo. Dhe do t'i vëm nga 30 sekonda. Uizi, e kemi apo do dëgjojmë këngën dhe pastaj provon? E kemi më duke të, e kemi tani. Pse në ndodhi kjo sot? E pra, që shurka? Malda, uri kleva. Pse në ndodhi në këto sot? Në kanë marrë mësysh. Ta mam në kanë marrë mësysh, sepse edhe me Agoni Manin, me Ice Boy, që u lidhëm pak më parë, të nduam me anë të telefonit dhe përfunduam pastaj me WhatsApp, që qërë internetin e mundëson dhe këse gjëm. Po thoshim për këtë pjesën e... Pse u shkëputa në fakt nga muzika, edhe pse nuk u shkëputa totalisht, për shkak të profesionit, projekteve të vazhdueshme që unë i kam pjesë timën, do më thonë të artit konceptual, edhe normal edhe ajo faza e muzikës, ajnë tranzicionin, që nuk e shikja të arsyshme me qenë dhe unë pjesë për atë moment,
sepse muzika për mua është art. Mm-hmm. është diçka që unë shumë ndjenja mirë kur kam bëj. Edhe nuk kam qef me bëni një këngë të ri kur aso nuk njëna mirë ose nuk më pëlqen as mu. Do me thonë, unë muzikën nuk e shoh veç si biznes, po e shoh diçka shumë shpirtërore, kështu që në ndonjëherë nuk e gjenë atë qasin e duhur për me qenë në publik ose për me kriju diçka të re, edhe kështu që ndodhi një pauzë shumë e madhe, u ktheva pasaj një kohë me larg vetes. Në top festnant. Po, apet ndodhi edhe ajo një pauzë tjetër, e tash kom vendosë me e kthy me një projekt koncertin, kështu që shpresojmë pa pauza të tjera. Dhe me që jemi te rikthimet, dashuria në fakt ishte e hidhur, edhe po jo e atyre që të deshën në fakt edhe pëlqyen dhe vazhdojnë edhe sot. Një nga arsyet që u bë kjo puntat ishte pikërisht kjo këngë, të cilën Kevi e dëgjoi edhe një herë në YouTube, edhe vendosëm që të bënim pikërisht këtë puntat të Top Festit. Por ti ke deklaruar në fakt se në atë periudhë ndihesh e pak sa e paragjykuar, edhe nuk e di pse ndodhi kjo. Megjithatë, unë do doja shumë të dija nëse kjo këngë është dedikim, është përjetimi yt personal, apo është thjesht një rastësi që dashuria në atë periudhë ishte kaq e hidhur. Jo, në fakt nuk ka qenë dedikim, ka qenë shumë rastësi. Edhe do me thonë edhe kompozitori ka qenë shumë rastësisht akord me propozim, po edhe tekst shkruesi që duna me cek ka qenë Gold AG ose Ariana Grande. Nuk e dija, super. Pra gjem kënga më e bukur që pas ka shkruar. Po, edhe pasaj u bo ky bashkëpunim. Fatan Dolako e ka kompozu këngën, edhe mu më pëlqej jashtë bakën shumë se ke diçka shumë ndryshe. Po, ishte shumë stil në fakt. Po, edhe pasaj doli shumë mirë. Po normal që unë muj me qujtë si fëmija imi parë, edhe e ndjej në gjdo moment, sa herë që e këndoj e ndjej njëjtë. Po, shumë shpesh më mungon publiku, se do mësi i Shqipëris ose i Top Festi që ka qenë atëre. Ka qenë super. Ato momentet kanë qenë jashtë zakonisht të mira. Nëse o pëlqy një kongë, o pëlqy shumë sincerisht, edhe o dasht, edhe pasaj edhe artistat jo më vlerësu ndryshe në konceptet e më pashme. Kurse tash, nështë ashtë kjo puna dhe rrjeteve sociale që që kanë ndryshuar pak gjërat. Patjetër që po jemi shumë afër ndoshta në çdo sekond me publikun, edhe ajo normal që e bën ato të vetën. Me që jemi tek rrjetet sociale, pse ke vendosur të bash një profil të ulët? Në fakt unë një kohë kom pauzu, kom qenë edhe shumë jashtë rrjeteve sociale. Kështu që po mundona me qenë qashtu që shumë kom qef e si edhe nuk menoj me pas diçka të ndryshme, kështu që kjo ka me qenë qajo që unë e jam në të vërtet. Okej, po jam kërës të ditë që mendon për drejtimin që ka marrë muzika sot. Më falë atë një herë se nuk më ndëgjova. Qa me ndonë për drejtimin që ka marrë muzika sot? Kjo muzika e... Në një herë referohen si muzikë fast foodi, kuptan që është shumë konsumi. Po, në fakt, mu shumë shpeshëm vjen keq që artista sjellin një lloj të muzike të tillë, pastaj normal që edhe masa ka me ushqy me atë lloj të muzikës. Kështu që nuk po mendoj që shumë shpesh problemi është e publiku, sepse publiku din me vlerësu, po me marë si shembull Top Festin, ku janë servu shumë këngë të mira dhe kanë mbetë dhe ndëgjuan vazhdimisht. Pse mos më servu edhe sot këngë të tilla? Po, në
gjithçka po shëndrohet në biznes, po bën këngë më ritmike se këngë që munden edhe me u këndun e përdorshma, e ku shumica fatkeqësisht e publikut ton mbijetojnë prej asaj pjese. Por sa do edhe në shumë raste unë edhe i arsyetoj se me jetu prej muzikës ose prej art në Kosovë dhe në Shqipëri është shumë vështirë. Kështu që janë të pak ndoshta artistat e midfield që sjellin këngë që mbesin në publik, po fatkeqësisht situata është ajo që është edhe duhen të pajtu. Kështu që le të dëgjojmë tani një nga ato këngët që kanë mbetur, sepse për këto u mblodhëm sot. Malda, ne të falenderojmë me gjithë zemër. Me shumë kënaqësi do ta ndjekim koncertin tënd. Edhe të urojmë shumë suksese. Do dëgjojmë tani Dashuri e hidhur nga Malda Susuri. Gjithë të mira të dashur. Faleminderit shumë. Përshëndetje të gjitha ndëgjuesit. Faleminderit. My friend.